Zëvendës kryeministrja Edita Tahiri ka përsëritur qëndrimin e saj se nuk do të ketë zgjedhje të Serbisë në Kosovë të organizuara nga Serbia. Ajo e porosit zëvendës kryeministrin e parë në qeverinë e Serbisë Aleksandar Vučić të lexoj mirë marrëveshjen e 19 prillit të nënshkruar në Bruxelles. Një shtet nuk mund të organizojë zgjedhje në shtetin tjetër, aq më tepër që marrëveshja e Bruxellit i ka dhënë fund çfarë do lloj ndërhyrje të Serbisë në punët e brendshme të Kosovës, thot Tahiri. Me praktikat ndërkombëtare, ata që kanë dy shtetësinë kanë mundësinë të japin kontribut në këto çështje. Mund të realizohet përmes një metodologjie të grumbullimit të votave dhe që grumbullimi të bëhet me ndihmën e OSBE-s. Dallimi është që Serbia nuk organizon zgjedhje, por procesi i votimit nëpërmjet grumbullimit të votave është metodë që bëhet për shkak të aty këtu qytetar serb që mund të kenë dy shtetësinë, shprehet Tahiri. Sipas zyrtarëve të Komisionit Zgjedhor në Serbi me përkrajet të OSBE-s, më 16 mars në Kosovë do të hap 90 vend votime. Roli i OSBE-s sipas tyre do të jetë transportimi i materialit zgjedhor nga Rashka e Vranja deri te vend votimet, si dhe sigurimi i votuesve në vendet zgjedhore, si dhe transporti i materialit zgjedhor pas votimeve.